Paraditën e sotme, efektivët e Inspektoriatit të Mbrojtjes të Territorit Vendor Durrës, së bashku me punonjës të policisë bashkiake, kanë qenë të pranishëm në lagjen numër 1 të qytetit për të shëmbur godinën e shkollës së mesme të përgjithshme Gjergj Kastrioti. Bazuar në vendimin e Këshillit Bashkiak Durrës dhe referuar akt ekspertizës së thelluar të Institutit të Ndërtimit Tiranë, ky objekt arsimor kishte pasur dëme të pariparueshme si pasojë tërmetit të 26 nëntorit 2019. Për këtë arsye, këtë të njëjtë është realizuar edhe shembja godinës, me anën e mjeteve të rënda të IMTV Durrës. Në vendngjarje kanë qenë të pranishëm edhe efektivët e mbrojtjes nga zjarri. Si pasojë shembjes së godinës gjatë gjithë ditës së sotme, zona ka qenë e mbuluar nga pluri. Ndërsa që pas tërmetit të fund nëntor 2019, nxënësit e shkollës Gjergj Kastrioti e zhvillojnë procesin mësimor me turne në shkollat të tjera të qytetit.